Në një takim me të punëstuarit më të rinj në administratën publike, kryeministri Rama tha se koha e emërimeve politike ka marrë fund. Sipas tij, çdo vend pune do të bazohet tek meritokracia. Rama theksoi se është domosdoshme që të ecet me këmbgulje në këtë rrugë për të ndërtuar një administratë qëndrueshme. Është domosdoshme që ne të ecim me kokforci në këtë rrugë, me çdo kosto. Sepse nuk mund të ndërtojmë asnjë gjë të qëndrueshme. Dhe aq më pak mund të mendojmë për një shtet që funksionon në mënyrë qëndrueshme pavarësisht se kush fiton e kush humbet në përzgjedhje, në rast se nuk kemi një administratë që funksionon. Ndërsa veçoi eksperiencën belge aty ku çdo gjë funksionoi edhe kur shteti ishte në krizë qeveritare, Rama tha se mund të imagjinohet ajo që do të ndodhte në Shqipëri në të njëjtat kushte. Tani parafytyroni për një moment, sikur këtu mos ketë edhe qeveri, se çfarë mund ndodhë. Që me qeveri dhe prapë se prapë jemi bërë si ata barinjt që nuk arrin dot të numrojnë delet që ikin e delet që vinë. Kë ha ujku, kush ha ujkun, kush bashkë me ujkun ikën në drejtin pa ditur, dhe kush kthehet me dy ujk më shumë për të ngrënë çka ka lënë brapa. Më tej, Rama nuk nguroi të tërheqë vëmendjen fituesve të rinj që të qëndrojnë vigjilent dhe korrekt në krye të detyrës. Të mos kthehet në një jorgan në të cilin pastaj ai që hyn administratë ia fut gjumit se nuk ka zot që e lëviz më nga vendi. Rama nuk harroi të citojë edhe përgjigjet klishe të nënpunësve të administratës ndaj qytetarëve, shumë të dëgjuara dhe të njohura për çdo që ka trokitur në një derë ku kërkon shërbim, duke kërkuar dhënien fund të tyre. Përgjigja e parë, tamam si reagimi i qenit Pavlovit është hajde nesër. Kalo nesër. Flasim nga java, do ta shikojmë, po e studiojmë, po e shikojmë pra. Kryeministri sqaroi se po punohet për hartimin e një ligji për ndërgjegjësimin individual të punonjësve, apo edhe për strukturën administratës, për dëmin që mund të shkaktohet ndërmarrjeve apo taksa paguesve nga mos funksionimi korekt i një shërbimi të kërkuar.